Nena vranë më 27 prill. Dhe ne u ringjallëm përsëri më 27 prill. Dhe ne do të vazhdojmë që nevojat e shqiptarëve këtu në Maqedoni t'i artikulojmë politikisht akoma më fuqishëm. Ndodhia që ndodhi më 27 prill ishte atentat ndaj nevojave të cilës shqiptarët i kanë këtu në Maqedoni. Ishte atentat ndaj artikulimit politik të këtyre nevojave që ne si Lëvizje për Reforma i kemi bërë gjatë gjithë kësaj periudhe. Jemi për qeverisje të re dhe qeverisja e re do të ketë përkrahjen tonë. Pa rëndësi ka, a do të jemi ne fizikisht prezent pjesë e qeverisë ose jo, sepse për këtë do duhet marrin vendim organet e partisë, por ne qeverinë e reformave do ta përkrahim ashtu siç do t'i përkrahim dhe do të jemi katalizatori kryesor i realizimit të interesave të shqiptarëve në këtë qeverisje të re. Ka thënë edhe me sloganin tonë që ishit në kohë zgjedhje. Në liberatën e shqiptarëve, në kësaj ka të bëjë me lirinë. Për para se të kërkoj përgjegjësi politike për 27 prillin dhe përgjegjësi individuale në aspektet e drejtës të dikujt, unë do të kërkoja që të lirohen dhe sa më shpejt të zbardhet procesi montuar politik i Monstrës, i vrasjes së Harun Aliut dhe shumë procese montuara politike. 100 herë kam thënë që unë nga deklarata e shqiptarëve nuk heq dorë sepse është një soi si të heq dorë nga ardhmëria e fëmisë tim. Patjetër se do insistoj.